të nderuar qytetar që vlerësoni lart luftën antifashiste nacional shqiptare. Sot është një ditë e shquar, jo vetëm për Tiranën, por për gjithë vendin, sepse çlirimi i kryeqytetit 74 vjet më parë kishte një rëndësi të madhe kombëtare dhe strategjike. Dua të theksoj se edhe sot e kësaj dite, rëndësia e kësaj lufte është shumë e rëndësishme. Është një dykim dhe një vlerësim politik i domosdoshëm. Duhet kuptojmë se populli shqiptar në luftën e dytë botërore zgjodhi rrugën e durë, mori vendimin e durë politik dhe ushtarak, për t'u bashkuar një koalicioni të madh antifashist me armë në dorë për të shliruar vendin. Kuptohet që jo të gjithë shqiptarë zgjodhin këtë rrugë. Ishin vetëm 70.000 partizanë dhe partizane që u rreshtuan në Ushtrinë Nacional Shqiptare, por të tjerët zgjodhin rrugën tjetër. Ata donin që duke bashkëpunuar me fashizmin dhe nazizmin të mbanin pushtetin politik, duke tradhtuar interesat e vendit. Ata nuk luftuan për Shqipërinë e Madhe, luftuan që të merrin pushtetin, por populli shqiptar nuk i mbështeti. Populli shqiptar mbështeti 70.000 partizanët dhe partizanet çlirimtar. Prandaj edhe sot e kësaj dite kjo ditë e shirimit Tiranës është e rëndësishme. Dhe unë ftoj të gjithë ata që janë pasardhës të atyre që bashkëpunuan me fashizmin, të kërkojnë falje popullit, të kërkojnë falje qytetarëve të Tiranës, sepse vetëm kështu mund të arrihet ai që quhet pajtim kombëtar. Edhe një herë theksoj, lavdi të gjithë atyre që ranë me armë në dorë për çlirimin e vendit. Në emër të qeverisë dua të falenderoj Bashkinë e Tiranës që me lartësinë e durë politike dhe adhetare, me dashuri të madhe organizon çdo vit këtë ditë të shënuar për të gjithë qytetarët e Shqipërisë. Faleminderit, edhe një lavdi të gjithë dëshmorëve të luftës antifashiste nacional shqiptare.